Ore, e dini që kemi lindur për të vojtur? Ja, dëgjojeni. Dhëri! Peçi, hajde t'jam pështjellin. Kujto? Po për Greqi, o musk. Ti besh dhembët sa fildishi elefantit, s'lëviz pa elën. Deri në Ballçisht vajta e ta gjeta, po hajde. Dalo të ma lëri kafen, se na takon në një kafe në Helenika. Ej, vllezër, si asht ini, mirini ja? Mojër, lum Mojku, mojër. Që i kini tëra të trasta, mo? Me kallamaçër të lum Roku. Lëre be roqkë kallamoqin, po lëre kafe të pini dhe 10 orë me këmbë. Ja, për para nish Greqia. Shpejt të pim lëre kafenë. Lori. Mjavur e dru se do që ma Athinën. Ela, hajde me shiko finxhanët. Tani një grup njerëzish në formë rrethore do të vënë dorën mbi ju ose do t'ju shkepin me pak fjalë. Mos është astronomia. Moj, di të shohësh mirë time. Po për ty ç'thotë me? Ndërsa mua do të më shpie në një godinë të madhe Hap syt mos është gazerë me Ela. dhe aty do të më dali fati i jetës. Po ç'fat që ke moj Ela, tërë jetën të ka ecur. Ela re, ela re malaka. Në, ja ku e ke Elën, ta ngopëm. O nëne, Ela moj. Thuj një fjalë me cena ejtën. Thotë gjë tjetër finxhani me. S'na doli një as Ela, po vrapë të ikim. Dalë të ma lëri kafenë se do e fendikoj. Po ç'fat që ke moj Ela, tërë jetën të ka ecur. I wanna.